Yes, mama, hello. How about I don't know about my name either. Guys, it's not remember guy. Articles live. Blue the life, Coca. Operati presso noi. Una canzone si chiama il cibo da prima. Siamo di rinnovato. E se blu da siccome non rimaniamo in Skylight. Pasta è bruta. Poi la mia anche time out. Devo risalucare un time out qui. Ho spostato. Io ho spostato per il pan. Thank you.
Abad. Tu si era? Apo Ljura. Po si e ti? Jam i Cnipa. Aha. Ata si da Brudën këtu. Qysh? Ata si Brudën. A, po. Ta që... Chi schida? Oh. Abbassa di schede. Se scava schia. Metà mio è qua, metà mio account, metà non so chi. Che schina è al metà passo. Bot? Io. Capsu moda. E che mio nel stitù. Ok, e ok. Io non lo so assolutamente, è male per pagliuti e per botte. Cucco di me, va, basta, scappa, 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 che bruda. Muia a. Abos a cavaccione in bacio. Prima c'è fatti. Ehi, bisa. Qui è il cane. Well, Ben! Vedo scopo a me! Scopo! Hai dei sonni! O te hai dei sonni! Oh, bro! Ade! Bro! Oh, bro! Amar, Bisha! Vlaj vjabu me. Ana, qyre! E fitova! Qyre! A, qe, bravo, vide. A, dhe rrët. As që të këmi që i këtë po me hica këra, dhe shida. Po shove kë? Së kë jam, be? Në kosh. Gënë e një edhe këna bo! Ade ke me. O e kena po gëllë e një këto. O avla. O kena më dhe me be. Ke në skina jena. Ke në skina jena. Ke pas skina jena. Kude? A jenë dhe për bëjë fatë për e kralë. Kude si jam me skina. O po në një redi. O shko ka dërë bu. A po një e duho? Hajde. A që se pas ka dërgërë dhe ma bëdi. Rikë, hi e dhe njerë, hi. Amar, po pro. Po pikën, e lajo i fort. Qiko. Hajde. Po abar. Qe të bu, bre? Hello, Cindy. Ci si chiama? Io aspettavo tipo ci ti vedo sto sto. Bona dhe njerë që atë gjanë! Që ka dozë bre, këtë! Kato! O... Peke bë parëzit! Jo, kato!
Ciao Robbia. Sentite? Bota. Kapsu mota. Pa dhe me të dajë. Po duhet me hitë. Duhet me hitë i kusë në me hitë. Hike që së të dhe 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 së të hajgore. Jo më të fërë për për. Amara, ku kusë të jemi? A të lezi. Pas më rajtë të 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 vojnë a kinësa. Pse i ka dalë në zësë? A jeni të ruja? Po, po, mërë. Nëse jeni atë në të të të? Kësë ditë me lujtë. Kosh? Këtë nubi. O da? Këtë tjetëri. Aha, oke, të. E sovjet i ki? Una. A barë? Një mletë. Dhe, të dhe... A bore? Kuj ka... Je dhe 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 të shtot! Ku ka shku për kër nubi? Që ku ka jub nubi? Të së të dhe dhe O, të kështë të ka kështë të jajajaj! Që të dhe? What's she doing? Ka kej përnu, Bepi? O, Allah, Popi! Êshtë të best! Krej për e një ti, Bepi, të me një pop! Sa kjena e kitë të re? Re? Une dy! A, mu... Bravo! Tio që e prafka, bo! Bravo! Bravo! O ti, se ki as një kill, së nuk. Që nuk e kua, ku e nuk? O, atë në një bërë, bra! Atë në, atë në marë. O, pritë, e se të funda me i. O, buqëmar, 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 e përdi një mua. Mua, mua. O, be, o, të... Hajde, abak, vëpe. Bravo!
8 kodici attı. Kremo tükenedi. De ora. Hadi boş boş ora. Onu kodici attı. Kremo tükenedi. Hadi noob. De ora. O ti je noob. Spota škáda bebej. Je týpe bebej, týpa kietro ber. A, co, se jde magacun sony, se jde pra noj. Ty, se vdy. Kujan. O kšu na barem dělat ty? Ku? Majt, ty dělat, če, če to? Alko, alko. O, no. Wow. Bravo. Vyhra. Tak, co mi zabijem? O, tě, Barbie. Čo to Prýtě, pano, já ty jsou pítem. Bora, bora, bora. Oooo, čvarduby, bam. Se por pelo visto. Amarelo pois. Escova me alto a de soque. Tá tu flapac. Ele na mula se me lhe fornita me tel bro no tel bro. Pô munos. Tu entende do que não vi. Ei, mas eu morri. Tu, talvez você avalie. Hajde lyra bre du ose nub ke qaj. Hajde, a bar. Ha. Ha. Tu tu ha. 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 Ose he. Mos e bon redi. Mos e se pare. Svart bun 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 Bo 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 Abar! Abar! Dede 3? Ah! Tá com vento de fundo! Ah, vou também ir te dar pra pegar! Mira a vento pai! Dede 3, vou ir pro vento pai! Você tá se tá escondendo, mulher? Preto! Ué! Chuda! Mas que sai doia! Ah, eu faço isso! Se chupou aqui, cadê? É... Deixa eu tá, ai, detenta! Ela disse que me espi basque. Tchus basque? Se tu. Basque. Basque. Eu basque. Se deu que você foi basque. O tal é que eu vou ficar com tchus, tá bom. Se eu queria ser. Presidente, né? Festa. Ууу! Ой, ты ваш тезлейтер, ооо! Дей, дока. Сейчас, сейчас. Ооо! Стеария! Где твой бальбарет? Апа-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 
GG. Hadi gel.
Plus il y a plein de latines dans ce bus. Plus de ce pack. Monsieur Bonnola, je suis Monsieur Pack. Attends, c'est grave. Tiens, moi, tu sais quand même, les gens qui sont qui t'aiment. Yo. Oh, ma bouche. Eh, adieu, mais grave. Bouti. Allez, boy, bro. C'est capré. Tiens, c'est quoi, les gens qui t'aiment. Last thing about it. Like boy in the deep of our galaxy TV. Amar? Sus bra? Amar kalan nit dizilalalala. Sakis kru. Nice. Hide the to playground. We do fight. Please don't want some pisoki. Soko. Ova serve shuka sa du dai pafa. Okio i fort. A kako? Sai yo turk, mi yo sai. Ci da spera, eh. Questo sta di fort. Sacco, mi si sono cotto. Ne ho libro per essere stato giuri. Ma caluto la coca live. A proprio? Rade sa te? Fino a playground? Ah! Tazzo, vabbè, prendi il suo pack. Prendi il suo pack. Prendi. Hai detto che vado a shop. So what's up with you? I'm a pretty pass. Put that solo, but I don't that solo. Huh? I'm going to a couple. It's got one. What's up? I don't know. Santa's team. Ah, yeah, I'm going to be What's up? In your game TV perform our pretty our pretty boss. The Luta? Yeah. I can't tell. That's us pro. That's us no. Shoot this for you.
Elian Game TV, scrie-mi nei commenti se scrive lui. Elian Game TV, scrie nei commenti fare douche o se scrive lui. A qua, ma se fer. Cheat, te o de Vulky Buddies Lulululul, pute? Aki goite Abar Aki goi Se se ka fut prea Se ka me veti Ode de bare shku di ka me veti Prince, se vdi Bak mirë tjede. Aaaa, së ke bom botë. Isë njerë. E të ba po qatë fëtë që e kam. Po. Sa e të një sejtë, se vdi. Ska më të, së më ka të e. Edhe i shkryta. Hello Sevdi. Se hi në mantë fund. Se në apë kresi se. Se unë vetë. E të unë. Ka dhe mikrofonin. A s'ki mikrofon të ja? Dheve që pak. Fali. O, bale, mo, fej krasë, dvi atë të kastë. What? Shia pati në lider. E te sevdi, ku shë bërë sevdi? U, që kë sevdi, Maps TV, Maps Yta? Po. Qa e shta? Po. Mëe! A ke blinë skina? O, me bleu në skina. O, di kësha po që t'ashtë dhe vesh. E, se, di s'ki mikrofona. E, më dhe këm qatë dhe, po më fëfri që. Hajde t'ashtë, që më t'ashtë, hajde. O, hajde, playground, të dhvija të të shpia të rejnë. E, di, s'po të më pjua avant, po se, dhe bësh të tot. Bëllë e bërë fëjtë! Ani shojë pro mikrofonin! Shojë bërë! Ani kam! Kam bërë fëjtë jo! Kam! Bërë me full shield me... Puffle damage! A bëvish pak porti leader? Kjuka! Kjuka! Bëvish pak! Bërë mu porti leader! Jem... Ot... Sivdi, që të vish pak mu porti lidera dhe ta të kthej. Pak lirit. A më rëfë mirë të kokan këtu? Bo në redi, bo në redi, playground të ka bo. Që të bo në apet? Pa të pëk! Qërë, pas të ma që e qekin për e bëjt. Bo, dëmbre. Super, e sta të prit. Super, dani, jano. Ma ka ka du, e! Si... Të bona. Po, alësua mikrofonin ti. O sevdi? Sevdi, jo sevdi. Shrebre, shrebre mikrofonin. Bile, bojna është që di. Një pinë tre. Gjithë ka përsta shti. Pinë parti, në Sony edhe dilë pi parti. Ha! A dhe tëllë të djemë. Din! Din pisë të djemë. O dhjëm tim të re djemë. Edhe bone e tanë. Nuk ka bazooka. Ose dhe.
Del tip 2. Tip 2. Ehi, oh, c'è! Oh, oh, oh. C'è. Oh, sovietichi? Dumvet. Sono venuto, sovietichi? Oh, Dumlaba. What the? E c'è scritto, calla il microfono. Po, svedi se si spokon, edhe kum ta mari. Debi pa. Oh, te se kira po dhe fuqin? A bo rëfon dhe dhe ti? Po, po ti, bona le dhe. Ti që se bona. Dhe se bo rëm dhe dhe dhe? E keni li dojen. Po, po shëm dhe dhe dhe. Li, boja dhe. Boja dhe li. E keni li dojen. Qysh? O, boja dhe li, boja dhe li, vej. Hai e li. E s'vele e leje. A ti. Ti di habibi, halo galaksi. Ti. A ti di. Ti di habibi, ta s'pop pop ma ven. S'ka kem super super tje. Lider. Sivde. Fal. Baba të kërë dhe lider. Prit, ti e di alborë të majorit. O jo, o ne i buda. O ne i buda, më zdi qa. Qa, që më rënda për e? Hajte në këtonë. Amaj. Më dhe që e Mirjan. Po më se bënë mu lider, më se bënë mu lider, më se bënë. Që, Mirjan. Më së mbënë më lide. Më së mbënë më lide. Kërë. Kërë. Gjumë. Dire shfarë eme. E gjullë. Kërë. Kërë. A kërë gojë. Ej. Së në gojë. Së në bërë se ta bëjë kërë. Bonja me kikë. Bonja kikë. Muti një herë. O, më zbo spa, mosi. E, o përshkaj tim kotër. O, më përshkaj tim dysh. O, më përri tim nis. O, dhe tim kotër. O, më përri. Mut dhe mut. Hajë tim kotër. Sërte. Muuu. Auç! Pasu bastu gibiyle. Dila! Gol var mı? Kusa betim. Gabore! Gabore, amore! Bal. Del tim trash. A dışa, dışa, zdi. Niş, niş, lidele niş. Unyom tim diş. Hadi del tim niş. O tim niş o kukuti. Del tim trash. Unë jam tim tre. Unë jam tim. O, shka me bubër të ashti. Dhe shmukon dyk. Ma këtë një shtja, okej. Dhe shmukon dykën. Unë jam tim kotërsh, katërsh. Unë jam tim dy. A jeni mirë krejt? A jena krejt kodë? Sa një jam tim. E jam tim të bëjt. Ej, ej, më shkukni, lasin a redi. A, falë, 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 falë. Ej, nuk ka asë glica. Jo, jo, nuk ka. A që glica i ti? Kosë për evi s'kajt, a që. Ne vedo trepa, aj. E, shtyë pak, shtyë se ta përse të shatë. E, s'po ta bodhë, ja. O, falë, ja. Es. Ku jeni, bet? Qërë mune ku jam marë? Ajme ti njërë, më ndaj po marë. A ka me bu trepa në për shpia? Jo. Edhe duko RPG-a. Jo, jo, RPG-a. Në rëzë, bëj. Morë, A morë e trepë?
popo. Let's go. Kome vishot gad? Nuk ka hi dhe suftës. Hadi ja ka nis. Jo, se ka nis. Babo, kur po do bil spajt, hajde një të qëtë gjëks. Kush do AMK? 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 AKB? Zdi. Ta hi të qëtë. Eja, kazëm, nëse gjeni dhe një heavy shoot gun, a mund me ma jeti? Që a hajtë të ode? Ok, ku je? Eja, që një ode? Hajtë të basket, të qatë të vështi? Ku i bërë të një pas papore? A, ty? A një qatë? Të e tuneli? Ku je që ta? Që, po vi, që? Ok. O, këzë ka shkru mikrofon! E, që që ku je? E, a që ku po të po të me shkri pinalësin me parasur po më s'ko në ka dalë? Ku e dhe mu? E dhe mu që shto bdovë? Ku je dhe? Ku? Hajtë të trepa, ku i bërë papore. Ku jam, ku është, unë jam të trepat. Që e vërë të trepat? Të unë jetë. Stop! A, ta marri, okej. Ti trepat e tuneli, a ku i morën përës? Ku i morën përësit? Që që tu ka? O, mund, shtati. A ke po me la rrugë a jo? Da, e ka një dhe! Da, e ka një dhe! Da, e ka një dhe! Hajde, një dhe! Që? Qa të dhe kësë? Dhe! Shki jo! O do që do të dorë të tri jo! Kre! Edhe ti mo! Edhe hekja! A mu në kërëm ku bësh një qënë? Zdi! Hajde, qëto të labë i berë dyshen? Mirion, mora. Hajde, me ty ma jago dhe... Njërës? Hajde, këtë më do bëjt fajtë? Qytë, bërë? Ata përse njërë që bërë? Hajde, tre dhe ne ja ka njësë, përse nga shkoj të playgroundë. A më më shto më të rjehalë e ndë. A ja ka njësë? Qe, anda, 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 anda. O, dhe jo, bëgur po, hajtë se ja ka njështë po. Hajtë, ja ka njështë. Ka doshtë me aburi spon, kë aburi mës me e bat gjekim. A, fishtë e zhukën. Hajtë, ne, build fight. Hajtë, abar, hajtë build fight. Alla, o, e mund. Hajde a vërë dhe se i e... dhe se stupës. Hajde a vërë dhe se... O, të shirë qëpë, hajde ma shpejt. Hajde me të shkjetër, bëmë shpajt. Hajde me muhe. Kë shërë këtu fëllë. Se e vdja? Jo, e njo. Kujini? Oke, të një fërë që ljuda, apo të bëllë shpajt? O ku i e? Të doba jote, të ora! Unë jëmë të ora! Hajde, bëjnë a bëllë shpajt, hajde me! O, jo, vres po dheri me po bëllë shpajt, jo! Hajde, vajtë dhe të rizit! Hajde, bëllë bëllë shpajt, që ma më ndimë punë? O, pëtë! Se që jo s'po bërë që dëshë burë. Që të dobi a një përë që dëshë burë. Ajde,
negde, hajde da košarka da igram. Pa sprešte, ma sprešte! Jo, jo! A Marko je? O, jo mu se tobe! Jer del fak je mi pore! Ajde, ajde, ej! Košarka igram? Nika, ode! Pirata, se viva! Oh, amor, c'è caccia dentro che cosa? Allora, guarda! Qui è! Prepa, bravo! Prepa! La scala lì di là è non ti muore. Ajde, zbude si pos, njegu ti je to proskojno. Eko, šuka fibe mikrofoma! Dobbiamo buon fight. Oh, amore, ma dove non è grande? Hai già? Oh, è proprio valente. Oh, guarda, sono stile buon hydrant. Oh, no, si tocca. E ci fa dubbi. Oh, dai, grazie! Oh, ma prima del team! Oh, fai ire, bre! Oh, ci sta facendo il tuo scopo! Flabio Blues. Allo, hai te ne faccio per lui che allo zero kills. Lo sto batterione. Oh, c'è sta il link in lega, come dico. Sacca dal pascon. Nessun. Devi sapere me specifico.
Bravo, vai forte queste cose. Ora? Osca material. Ce fai lui tu? Hai! Ce jocove avem? Hai să vă văd de medii. Hai de scop, dar ochii de campinat. Oooo! Adică s-o capoțe truche pe 10 metri de gardă sau. Viene tu full corso, ma voi mi avrei con questo full. Che zona mi chiede. Bravo. Adesso da... Indivolo. Amara, come ti dà? Cosa sta pro, c'è to? C'è un tiro di telefono, via sco. Cosa sta pro? Se vi c'è un altro, io. Oh, ehi! Amara! Cosa sta apro? A voi mi scopri sì. Il materiale. Ode? Uh-huh. Mi ho preso sia quella India. Come tu a snierta a voi vedete un pro. E te ora vedo c'è io pro? Che nuova è nato tu? Vesti pro? Io non mi ho messo, che nuova? Io... Io ti ho dato. Oh my god. Save the avevamo invece da 2 tiche da 4 kills. E se ti ho scogliere io. E c'è un castillo da fuori. Hai grazia. Hai grazia, c'è. E però io ti ho 10 metri agli arci. Azzurra! Ammazzi! Hai da avanti, vedi a po'! Hai da come fa questo? Questa vesti tu, ci tocca di war! Dimmi di box per me! Sto ricordo di dire! Avrò sdube di sfida! Salve, boxa! Dimmi! Oh, ottimo! Se vi ha capito. Ma ho dei video di com. I video V-Box. Due video di post-premiere. Cosa vi ho detto 14 minuti a 6 sera? Ho so cazzo a Bill. Bill. Oh shit! Ma no, il che si tocca. Lo spreste? Hai tu piscia? Una triste se... Questa pisci? Un! Te? Poi un altro! Sono piscoso ma... Oh, please, non ti! Oh, ah, che pret? Io ora? Mannaggia sì! Cusco pluma! Pesciotto! Pesciotto c'è un telefono! Cosa? Oh. Te la spia! Sì là! Te c'è tiete, c'è... Overshifted! Overshifted? Aha! Ho disfiato! Oh ti, posso aprire il sportino in te? Hai scontato, hai te scontato! Sono l'amma che c'è! Io, Lenny, hai non posso scontare! Hai, hai, hai! Hai, hai, hai! Hai, hai, hai! Hai, hai, hai! Non so me a te a sempre, hai te scontate hai! Lenny! Vieni! Un giro a caì!
Posso bere? Può! Cire! C'è tio! Ah, può! Che capire l'od? Haide, metti la vada! Haide! E a chi più mi ti sentis? Op, se può da pil, preciò che sferro, può! Può, vedo qui! E qui se sciupti, ecco! Se sciupti! Va! Haide, pa sfer me! O colpa a cali, hai! O mu! A ieri per me, mu, bosh! Oh, shit! Oh! Oh, se cade la roba! Ci ha portato un po' lì per tutte! Ma qui è andato, mi spresso! Oh, qui è! Come? O zici, vedi, che ha sto tuo capo, non c'è spi! E poi scopri un po' garù! Ma come? Oddio, cazzo che! Mi trap! O cazzo trap, vai! O, può vedere se c'è trap, va bene che... Che? O, è sorti di trap! Ha! Mi spazzo con vi trap! Ai, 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 come ai, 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 come ai, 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 a di dai con scuola? Che di io? Dove dove c'è snubo? O del flash? C'è un dunque con scuola challenge game. Due mi rispondono a di te challenge games. Ok. E poi c'è in game zone io rene c'è c'è scuola. Ah, o tu fuori il mio telefono? Io vivolo o cerco amore in te o tette cocca cazzo dove c'è medica cadoste cosa ci scrivi ma cosa ci scrivi un cazzo pobre ma non è tanto famiglia, dai, mamma. Oh, qui è, ottimo telefono. Ah, oh, ma io. Che è, c'ho dove te il telefono, eh? C'ho panino, c'ho sto cerca io. Ah, ma in tim canta io. A dove è che tu vedi? Hai, vada, Lidia. Hai, non è che tu vuoi, si chiamere. Hai, perché team trash. Sì, sente! Tip tip tre! No, tip cotter! Tip cutter! Haide! Dove ti voglio dire? Oh! Ma che tu vedi non ha? Odè? Io serve di te e me mu! Serve! Oh! Ma... Te e me mu! Ma a stanno da buon mu! Da te ti era ma prostata, die! E di? Se te mo so de! Che mi sono tutti i vecchi modi. Oh, ma qui! Scusa, che non c'è! Ma grazie, hai detto che mi piace! Ah, ma sono tutti! Ah, sto scu! Oye! Vuoi che ci sono tutti i vecchi? Ya fammi, sei! Hai detto che mi piace! Mi sei muto! Sto vorrà? Non mi trappa, mi sei muto! O se non scopo! O se non è senso! Ma sono di zon 3, ma sono di portore 3, papiscio! Certo, te ti! Cost, ma ne apprezzo, tak shude! Ok, ci trash! Qui hanno... Ok, pus, ci trash! Haide, haide, haide! Io ti ho chiuso pre-love it! Pre-love it! Pre-love it! Pre-love it!
Ay, ekle tutsa, ekle! Valla. Koksana ay! Va, ölüm, ölüm! Bu battı! Hadi, hadi! Hadi, hadi. Koşuruz, kaçalım. Hadi, bu battı! Hadi, metre yapalım. Oh, senüze! Ah, senüze! Objeto düştük. Ne kadar ne kadar vur yine bu vur. Vur rock kabı al. Ne düştük. Ah ne bitti ne oldu. Oh kabı çıktı ki da son bulta. Çıray kay pristrepa. Oh. Он не обошел, вот Люда, врачи, блядь, Люда. Çakabı bu amore çita. Hey, tipin ne trafiyon teri. Sete, te shkombe te kto. Te shkombe te amurmi do me kto. Elio, najde te une. Sekan. Gjull, gjull, gjull. Më të me trepa. Amar. Kujt një dre. Kujtka. Qipe, e bët. Qita shkombe te. E bët. Ai, kive. O Leon, kuje? O, ne qita se zonë trepa. Prit, vëtë shumë pak. A, e, bëtë se t'lash. Prit, vëtë shumë pak, prit. E, Roka, jo t'a skokto. Skokto prej, qëre nubi? Ajde, me, bajde, po t'presëm. Ajde, bëtë asë të qëni. Lema nubi, lema. Jo, lema pusën ka bytë njerë, shumë ka bodër vës. Lema. Una, oj, qek të tunë. Se alja kërkujnë në nukë. Ajo, ti. Ti, ti. E, se njënë. A, e mytë. E, se mytë. Jëmë të bytë rollë, dhe ta. Bravo, pa. Hej, ku është këj amare? Amare, pritë të këshyri. Okej, që këtë është, të orë. Ska me këshyri në telefonë. Nale va mar live-in rrasja të. Qe po qe? Mie, lima, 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 lima. O, bërë, ka të bërë të pajta. E bëta. Brava. O, e bërë, ku përshkojsh, be? E duba, pjerë. E tja, na të baskë, baskë i gjujna. Që ke të bënu? Me që konda bazën të bënu. A to apëdoni, a fulli? A, qire! Si jemi live-in tjetër.